Policia e Durrësit ka arritur të identifikojë autorin e vendosjes dhe shpërthimit të një sasie eksplozivi më 26 shkurt në banesën e Ilir Koçiljas, i cili pak ditë më parë kishte vrarë me thik një 40 vjeçar. Sipas policisë, fal veprimeve të shpejta hetimore, u bë i mundur identifikimi i 33 vjeçarit Florin Llana, i dyshuar si autori vendosjes së lëndës eksplozive. Policia ka arritur të zbulojë autorin pas këshyrjes së pamjeve nga kamerat e ndryshme të sigurisë dhe pas marrjes së të dhënave operative. Dyshohet se pas shpërthimit autori është larguar me një automjet të marrë me qera, drejt lagjes numër 6 të qytetit të Durrësit. Nga verifikimet e kryera, rezulton se ky shtetas ka dalë nga Shqipëria një ditë pas ngjarjes. Për momentin nuk dihen motivet e ngjarjes, nëse kemi të bëjmë me një konflikt me dy persona, apo nëse Florin Llana ka punuar për llogaritë të personave të tjerë. Disa ditë përpara shpërthimit, 35 vjeçari Ilir Koçilja vrau me thik fshinjin e tij Halil Koka, me të cilin kishte konflikte të vazhdueshme. Por për të nënvizuar është fakti se Koçilja rezulton se në rrjetet sociale sulmonte me postime njerëz të ndryshëm, përfshirë persona me rekorde kriminale apo të afërm të tyre.